Merrni paratë, por mos dilni nga shtëpia. Erion Veliaj plas skandalin për Monika Kryemadhin. Kjo është kriminale. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj shpërgjigjur akuzave të LSI-s sa i takon lagjes së re që do të ndërtohet në kombinat, si dhe rezidencës së banorëve të një pallati që refuzojnë të largohen nga banesat. Në një intervistë Veliaj cilësoi kriminale ofertën e kryetares së LSI-s Monika Kryemadhi, që sipas tij opozitarja ju ka thënë banorëve të këtij pallati të merrni lekët e bonusit qeras dhe të rinin në apartamentet e tyre dhe të mos dilin prej aty pa bërë kontratat. Sipas Veliajt, kjo vënë në rrezik jetën e banorëve pasi Instituti i ndërtimit e ka shpallur pallatin të pabanueshëm. Çlirimet nga taksat kanë ndodhur këtë vit. Kemi kaluar disa amnisti. Paketën familjare se kemi prekur fare. Tani s'kam më taks në ndriçimi dhe gjelbërimi. Sot kemi më shumë gjelbërim pa këtë taks. Kur taksoheshim dhe nuk u mboll një pem. Ajo që më ndihmon të shoh përpara është se me taksën që u bë nga pasanikët, nga 4-5 vila do të paguaj më shumë. S'do paguaj më shumë një gjyshe se sa paguan Luli, Kunati apo Berisha tek Gjiri Lalzit. Derisa janë pasuar gjatë pandemisë dhe tërmeti, do të paguajnë taksën e pronës për asetet që kanë në periferi dhe për ato vila që kanë te Gjiri Lalzit do t'i paguajnë Bashkisë së Durrësit. Me banorët e kombinatit së pari oferta e Monika Kryemadhit është kriminale. Në momentin që Instituti i ndërtimit ka thënë se nuk mund të rinë aty, ti thuash dikujt merr lekët dhe rinë në shtëpi të presë të vrasin veten. Kjo ofertë është kriminale. Ka një pjesë të militantëve të LSI-s që ndjekin këtë punë. Është e paarsyeshme që të rrezikosh jetën tënde. 95% e kombinatit nuk janë militantë dhe kanë vendosur që të mos i japin jetën për parti. Tre pallate janë rrafshuar. Nëse për ideal të partisë do të rrezikojnë jetën, ne nuk do ta lejojmë këtë. Nëse ju merr paratë qeras, do të duhet i përdorësh për qeran dhe jo për politik. Secili me paratë qeras të paguara nga shteti deri në ditën që do të marr censin. Kush bën politik me tërmetin apo me pandemin? Luli Mona duhet të kishin falur shtëpitë e tyre, se nuk janë të varfër këta udhëheqës. Do të kishin dhënë një kuti tek familjet në nevojë. Do të nënshkruhet ajo kontratë që do të vlejë jo vetëm për kombinatin, militantët e LSI-s, por të gjithë qytetarët. Nëse 106 parti politike bëjnë kontratat e tyre, imagjinoni se çfarë kaosi ndodh. Shqipëria ka shtet. Kontratat që bëhen në selitë e partisë mund të bëhen për konsum, por s'janë dokument shtetror.